Përshëndetje mirë të dashur të emisionit Distrekt, po takohemi përsëri në episodin ton të dytë në kanalin ton YouTube në Distrekt me Lorita Ajeti. Sot jemi përsëri në lokacionin e Hotel Merkurit, i cili gjendet në lagjen Arbëria afër qendrës tregtare në Minimax. Sot do të flasim për një temë ku kam kënaqësi që të ftuar kam një person mjaft të përfolur në fakt për deklaratat e tij të direkte ose të sinqerta, të cilat bëjnë mjaft bujë në media tona, është Valon Sylla. Valon, mirë se vjen në Distrekt. Valon, sot kam zgjedhur një temë, në fakt e cila ka të bëjë me analistët, si showman. Debatet politike, një teatr apo si e gjen ti veten, teatr politik apo debate të mirëfillta? Si e sheh këtë botën e anës politike në debatet që i shohim sot? Viteve të 90-ta ka qenë ai kompleksi i tregimit që je njeri meqëm. Unë i them asajna kompleks i profesorëve të Universitetit Prishtinës, cilët panaj farë punimi shkencor bëhen shumë serioz në për debate, në fakt thojnë kur gjë e hupin interesimin në sekundën e 5 kur nisin me fol. Pe viteve 2000 me këtë revolucionin teknologjik, sot nuk të vjen më shumë se një telefon, 2 kamera, edhe shumë pak pare, por nëse je njëri interesant, ose ki aftësi e talent, informata, atëhere mund është me hyrë në treg edhe s'ka mo, qa me thonë, monopol i cili ta ndalë ata, qashtu qysh po punon jo, qashtu edhe na. Në fakt, unë mendoj që ajo që ka kumboni këto 5 vitet, 6 vitet e fundit, sidomos me të shtatë, në emision të Leo, është që kom dasht këtë pjesën që i thojnë informative edhe entertainment, arktuse, me bo infotainment. Dhe më thonë, me qenë edhe informative edhe me pas qëndrim edhe politik, po me konë edhe interesant, me konë edhe kanshme për me ngu. Ajo është një aftësi, është një talent, është një shkollë, që me thonë, ma shumë anglo-saksone ose veri atlantike e televizionit. Sikur na qena, qysh me thonë kemi tradit për qebaftore ose qajtore, Amerikanë kanë tradit për televizor, s'ka katër që se ka një televizor shumë matë mirë se se cilin ashta në Evropë, se limun Kosovë. A është edhe kjo të ashtu praktikute në edhe kjo është të hy. Unë e kom qenë një pari mas pari që nuk kom fol, nuk kom avoku në kuptimin me lobu për geg, tosk, kështu me radhë, sepse gjuha që e folim une nuk është geg, është ma shumë gjuhu popullore kosovare, e cila shpesh herë edhe del në zhargon qytetit Prishtinit për kajt jemëne. Naj herë edhe e karikojnë me naj, qa me thonë, referencë kulturore të naj regionës e komunës tjetër të Kosovës. Jo domosdoshmërisht duhesh me folë që shkruhet, edhe magjia ose qa me thonë taktika është që aty kur ti një sen shumë të komplikum, e kompresan, edhe e thjeshtën, e bërë shumë atë shkurt për me qenë e kuptueshme, po ashtu edhe interesant për me marrë vesh publiku. Çfarë mendimi ki për këta njerëz ose ka shumë lajme dhe hajgare që janë bën fakt për gjuhën e prishtinalive, që zhargonin e prishtinalive që na e folim, se dhone për vete vetë klasa ashtu, po, jam e Prishtinës. Edhe shpesh na kanë bu simbolizun, thojza, që lasdrohemi të folja. Mendon që unë nuk pajtona, shambull, më duket që na flasim shumë mirë. Po pak ko Prishtinali media, kryesisht ka qenë prezencën e katunarve, hajgare bubër. Zakonisht media për posteje meje, mi gjenë kelmendit duka gjenë garanit, tjertë nuk jenë kom për Prishtinës, ose shumë pak, ose shumë rrallë. Madje në vitin 2016 ka qenë i pari Prishtinali që aplikon të hënë në punë gazetën Metro, edhe pa ta morë pa konkurs pa kurgjëve që i ka ronë men, mu bo gazetarë. Prishtinali jenë pak demela, shkollën e kanë që aty, po se krynë, kursin e anglishtën se kanë pak ma qanej, po nuk shkojnë, nuk flasin nashta shumica për ty në gjeneratës anglisht, s'po flash për ta Prishtinalit e banesave që kanë su të ngu muzik, ose të këshur filma, anglisht, ose sërbisht, gjeneratët ma djetra se tash nuk e dit. Po menoj që Prishtinalit ma shumë janë pakic, nashta Prishtinalit për i me, që flasin që ashtu nuk janë 1800 veta, janë ma pak se gorant, si pakic, fatkitësia e tyne, është që nuk kanë, që me thonë, diskriminim pozitiv, që kanë garant një vend në parlament, ose këtë pakicat kanë një ëllë,
flamurin e Kosovës, fatkeqësisht Prishtinalitë janë pakicë, nuk e kanë qatë edhe nuk i kanë qato privilegje që i kanë disa pakicë apo nëse janë pakicë. Natyrisht që bëjnë hajgare me ta, se jena pak. Edhe s'na morën vesh, domethënë Peja ka ma shumë tradit për do sene, Gjakova për do sene tjera, Prizreni ka qenë kryqëtet, mos ta harrojna, deri në vitin 1947. Deri në vitin 1389, pak a shumë, Prizreni ka qenë kryqëtet i Kosovës, ose vilajetit Kosovës e kështu me radhë, dikur ka qenë edhe Shkupi, dikur Shkodra si referencë kulturore, tash është Prishtina. Prishtinali ka shumë pak, e që në fakt nuk jenë kur gjë special përveç që kanë jetu me një vend urban, e Prishtina nuk ofron as liqet mirë, as male si Peja, as liqen si Bafllava, as kultur të thellë si Shkodra, as plan urbanistike tradit vjetër si Shkupi, nëse flasim për shqiptar, apo Korqa, të bota ortodokse anej, Gjirokastra, me arkitektur. Nuk ka diçka që nështë ka një shpirt, një shpirt, e ka pluhnin, e cilë me bo me ti në lëkur, mo së nderve Prishtinës. Kështu që edhe gratë e Kosovës, edhe nanat e gjyshet po mërziten se kur pjo dalin fëmija në Gjermani, po thojnë dull në Gjermani, sene për përcjedhin, po këzonë se thojnë na qena i para. Kur pjo dalin Prishtinë, po kajnë po mërziten se tha, qa po ka në loke, tha se na dojtën, tha fëmija, tha na dojtën, tha fëmija, tha në Prishtinë, tha s'kthejen mo. Se për Gjermani, tha kur kashin, ja bëshin hajtë se so gajles në s'po të shkojnë Prishtinë, kthejen. Se këtu kur të vinë nuk kthejen mo, e vërtet. Rruga B është dhe me thonë epicendra. Okej, kur jemi të analistët, a mendon se përveç këtyre që i përmene pak humorin edhe këtë strategji, ndoshta një showmani që duhet për me transmetu një lajm edhe nëse është mjaft serioze ose ka fakte, a mendon që duhet me pas edhe ndaj kusht tjetër si analist, shembull me qenë kundër gjithçka në debatet tona, a duhet me qenë kundër çdo teme veç për me qenë aktual? Po mas pari mendoj që ai kur del dikush në televizion duhet me ditë pse o dal. Për shembull, tu na kena njerëz që thojnë na jena aktivista. Okej, je aktivist, shumë mirë, për qa qëndroj për drejtat grave se janë shumë mirë. Është qëndrim që na e mon edhe aktivist. Por nuk është debati edhe këto show politik, nuk janë aktivizm, janë ma shumë informacion edhe është qëndrim. Për shembull, unë jam kundraj me dal njerëz edhe mos me përfaqësu kur gjë, edhe mi shoh krejt, sikur Partia Socialdemokrate PSD, që del e shoh në opozitën për shembull, si zgjedhjet kalume, a vetë s'merr vesh ose s'merr pjesë në zgjedhje. Tash qysh mundesh mos me marr pjesë në zgjedhjet, e? Je pjesë e opozitës e me hon opozitën e dat, me hon trajtore po bëna, e ti qa je? Pse duhet me nguna, pezojna, Dardan Mulliqen, ose dikon tjetër për opozitës, të folet të shoh këtë opozitën, a vetë tutët me një zgjedhje. Prishtinalitë e ka një fjallë, thënë pahi nuj, pahi në Prishtinë ku kom për para se tash na kanë blu me asfalt, pahi nuj nuk mund është më mësu me natu. Edhe pa marrë pozicion nuk mund është me debatu. është si kur në futbol, unë me pas një gol, e ti si kundërshtar, mos me pas qëndrim, mos me pas një gol. Ti shqyton 2 herë, ma rrok shtyllën, unë e bëj penal, ma jap një gol, a unë edhe me rrok shët mirë për gjysës, s'kam ku me jap gol, se ti s'ki qëndrim edhe, së ne jap i gol. Dhe me thonë, mu në dykush me pozicionin që e kam, me më shoh pej vitit 1998 deri sot, dërsa ti dikonin së ne kapë si në gjallën, sa i s'ka pozicion, po në shëmi meqëm edhe i shon kejt. Kjo, shkelzen gazhi, në rënë gjinutës, se si të trashët, ikin, e lëshojnë debatin, shkojnë atje, spajtohen, ty tjetërej të full me një gjinur për Maqedonis, ose del të full me një tjetër aty, se aj edhe dën me të shoh, aj nuk dën kur qysh, me pas adres, qëndrim, gull, identitet. Tash qysh mund është të me shoni njëri ashtë në debat? Po, pikresht. A është aftësia apo dështim i individit që nuk ka një qëndrim në debatet të tilla politike? Është, unë menoj që pazara se ata për 5 herë të ndrojnë klubin e futbollit si do lojtarë të lajmëtare që e kom përpara. Do të thonë, ata, ti kur të merë qëndrim, ti merë përgjithësit, i argumenton,
Pra, qëllimi në debat është një qëndrim tonin me argumentu mirë, me fakte edhe mos me rejt. A jënë bu këto debatet politike, paka shumë edhe si formati i Big Brother shambull. Gjesti e fitoj lojën edhe ai e akuzun shumë që nuk pat argumente, po lojën e fitoj disi dule dhe ai kështu si... Është e vërtet që dikush po mënohet me bu Big Brother, po në fakt jo, debati politik nuk është Big Brother, dikush po hin aty me luaj rolin që jem kishe me këta, kishe me ata, kishe opozit, po s'është. Jo, debatën mendoj që karrikën duhet me alon thot njerit. Për shembull, dikush që vjen me prezentu vetëvendosjen e nuk pranon me kon vetëvendosje ose shtabi vetëvendosje Dejona që i thot hajde me kaçket, hajde pa kaçket zyre. Ajo i thot me një moment del mos shë. Edhe ai me një moment vjen thot jo nëse jam unë vetëvendosje po halo po dal. Jo, s'po është beton te çysh. Kush o valon zyla pa e përfaqësuar në opozitën, në qendrim në partisë ose dy parti politike me folat e. Kush e më gazetar, në rregull, janë 1200 gazetarë që s'folën, pse me folën e? Pra, arsyeja pse dalën aty është që kam adresë, kam pozicion, edhe nuk rrej, edhe shtjelloj, edhe argumentoj një skandal qeverisë ose e mbroj një çame që mundet me ma bo dikush për qeverisë mu. Po. Pa ato nëse me fakte me sene. E këtu njerëz dalin si ngjalla, as nuk thënë kush, as bën kush, unë mendoj që pjesë e qasaj që me thonë që ati oportunizmit kosovar që o shumë i nalë tash, edhe që njerëz thjesht dojnë me kryu, edhe pse dhe mos kjo partia që në qeveri tash po mënohet me bo qeveri, të këshyri ma përbojnë, me kryu konfuzion, se në konfuzion fiton, qysh me thonë, mjeshtri mashtrim. E mjeshtri mashtrimit është qaj që mas mire e organizon dezinformimin, në esencë. Demokracia, qa është tjetër përpos shumica, apo autokracia e të pa informume. Sepse siguron që jem shumë informum, sikur njone që votën për diasporës, në një votë e kim. Kush i ka valion fajet në këtë mes, kur flasim që nuk ka shumë informacione edhe fakte ndoshta në këto debatet politike, po më shumë flitet edhe më shumë buj marrin këto skandalet edhe ky konfuzioni që po e përmendti që krijohet. A mediat apo populle që i abzë dhe i komentojnë ato më shumë? Më pat vetë një herë një hoxh, tha shumë tha fake news, tha përqërni tha jo mediat. Unë ola, për mësë mi thonë hoxhës dhe me thonë kuptimin kështu tronë, me jaqit kafeja, se preket, se edhe ashtu e registruar 93% regjistrim popullatës musliman, po të zbese që 93% shqiptarë se lema musliman, si dhe qoftë nuk i besej aty në shifrave absolut, që ka mbohet din zyra kriminalistit që e ka përsipër. Po i thash fake news jo moti, dhe me thonë qatë ditë që jo dole vërteta, mas 3 minuta ka dole, ose me një herë, ose simultanisht, ka dole edhe rana. Po pse njerëzit janë ma shumë gjatë historisë prirur mi besu një rënës që ja u kona se sa një të vërtetës që s'ju pëlqen. Kjo është që ajo mjeshtria e konfuzionit, e mashtrimit, e krejt. Pra, nëse e këshyrim fejnë, a është feja fake news, a është e vërtet. Nuk përdu me ofendu asë të një në fejnë. Po nëse dalën në sëtë, thëmë, valën zyla, djali zotit, qështë e këshëni? Ose nëse reportojën në vitin 0, historik, që u rinjallë një person i cili u konë qa pe di jo ne, profet, qyshe raportojën e leos ose kolegëve të mija të debat, thënë valla unë gjallë e la shpelën qimë. Pse i besuhet asaj, e s'na besuhet neve diçka kur thojmë diçka ma thjeshtë, ose ma të qartë. Unë mendoj që pjesë e grupeve të interesit, është pjesë e inateve, pjesë të shprimeve, që ata kanë përshijet edhe grupin që i takojnë prej ardhjes, klasës, shoqërisë, etnisë, gjinohëve të prindve, të mirave të prindve, e kështu me radhë, që ata anojnë me një parti ose tjetërën, edhe në fakt njerëzit nuk jenë fort interesu për të vërtetën, se që ka honë një që e vërteta nuk o seksi. Me ta ka të të vërtetën. Nështë ta ma shumë i pëlqej këto. Po pak njerëz dhe lipin vërtetën, shumë njerëz kanë qef me jetu në rëndë, që duket ma letë, edhe për që ata
për që ata, do më thonë, në debatet e nejki të tënat, për në esencën me që mediat Kosovë nuk japin lajme të rrejshme, gjitha pa ditë që jënë bon ndaj medjave pëthuj se 99% mediat i kam fitu në gjëq, me disa përjashtimet vogla, cilat jënë bo për shembull 1-2-3 padi ka fitu për gjithë pacolli kundër një gazetarit, që është Enver Belli, i cili ka gabu, është fjala për që ka raportu Zvica, ose diçka KPM-ja, ose kështu për naj shkelje, ose kështu, po kish pifje dhe ndaj politikanëve, që ja bëjnë gazetarëve, për shembull, sikur që është ndodhë rasti me Klan Kosovën që i lidhin me Serbi, pakon heq, ose mu që im lidhin me diçka që s'është, se mu hajnë së në më thojnë. Jam thojnë, ja, se ke përmën hajgare. Për shembull, të kisha posën e vikendica, në Brezovic, ma këshin qitë vikendica në Brezovic, për shembull. Ose mi këshin qitë 2 shtëpia si Liburnin, Marigon, ose sikur Vjosa Osmani, që e këmë bo, do me thonë, 3-4 shtëpia i këmë bo, do me thonë, herë poshtë, herë nalt, do me thonë, Marigona herë poshtë kënenaj. Po në fakt mu duhet me më thonë që jam e sërbë, me ma bo një montarë që jam kapuqin e sërbë, ose diçka kështu. Nështë nuk kanë informacionet mjaftueshme për t'i ke ditë mami. Jo, është jenë grupet interesit, që rajnë për ty, për mu, për ato. Zakonisht ato grupi organizojnë mas miri edhe mas shumë të vendosja, s'po thëmë që si organizojnë e partit e tjera, i bënë edhe PDK-ja, i bënë edhe LDK-ja, po vetë vendosja mirët kryesisht me qita. Problemi me vetë vendosjen është që s'pegjoni njeri normal, edhe taf, për minister, se lemo për debate me qitë me folë me njerëz. Tjerë, këtë po vit, po rrinë ka 3-4 muj, edhe po iken. Arsye pse ata kam shtirë, këtë rrenë që e kam bo për 4 vjetë, ata me mbrojt. Edhe kërkush nuk dën me hi tash, pa na interes shumë madhe, se qoftaj me pare, qoft me naj pozit, qoft me naj grum punë, dykon që e kanë shti. Çfarë mendimi ki me që... Me mbrojt pa kërgjë, e është shumë shtirë me mbrojt. E rrana djerë në atonë, zakonisht se sa knej. Para me ndoni situatë, ku ketë na media, ishim konë me të fortit, me Albinin. As kena e so, na mediat, të parja me shku të Albinit si ka mas shumë të pare momentalisht, ose që 5 jetë e funit, mas shumë të pare ka piketve, masit e këmi për pare na, pëse s'po shkojmë ka Albini, po përshkojnë ka i dëpti ka opozita e ke lavë që po ma shojnë krej. Pse këtë jenë shku me Edi Ramën në Shqipëni, pse këtë jenë shku me Vučićin në Serbi, as din ata me net në opozitën vetjet atje. Jo, ato e kanë zgjellë të fortin. Albini ka menu që kur të fiton, mi 50%, këtë neve ka me na marrë kështu që thojnë by default, it comes with the territory, që thajnë Amerikanët, edhe që na i shkojna 5 qesh, do më thonë të vëralë me fitore. Jo, së që është. Çfarë mendimi ki, mes që jemi të Albin Kurte, një pyetje të shkurt, tani kalojmë prapë edhe të kjo tema e politikës që është këty në një showbiz. Jo showbiz, infotainment, po ka dhe raste ku e këthin showbiz, po. Paka shumë, bile sidomos në këto zgjedhjet e fundit, ka qenë goxha showbiz, se ka pas shumë figurat showbizit që partitë ndryshme i kanë marrë dhe kanë pas një farë marketingu në rrjetet sociale që ndoshta i ngjan botës showbizit. Po pra, për shembull mos e harro kur, unë gjë për aktore më shumë që më ka pëlqyer, edhe që më pëlqen është Kate Blanchett, është fituese e Oscarit, edhe Nicole Kidman, për shembull. Unë kur se harroj fjalimin e Nicole Kidmanit në Oscar kur flet për presidentin Bush. Unë personalisht i du republikant në Amerikë, edhe du presidentin Bush se ma ka shpallë, ma ka nimu shpallën e pavarësisë Kosovës. E naf is enough, thot për Tiranës, edhe që aty bëhet një shkputje në diplomacinë botnore amerikane, së të mos, bëhet presioni shpallë pavarësia Kosovës. Kur i kompone aktorët e Hollywoodit denirën, pa dyshim që këto dyja... Mu ka do kështë sikur asje, ose Dua Lipa në shumë. Po. Dua Lipa del, thët ai socialisti Bernie Sanders, që në Amerikë 7 vjetë socialist qështu, dhe me thonë të njëtën ka folë për asë kur si ka fitu zgjidhjet, aja e mbështetë, thët, aja është njeri ma i dashëm për politikën amerikane. Pole nuk menaj që Dua Lipa ka naj, që me thonë, bindje, të vërtet politike ose ideale, unë menoj që super artist i nivelit botnor, kush jo mëne me thonë ato, aja ka bo me punën e vetë, dhe me thonë të vishë më është me konfirmu ato. Por unë menoj që ajo shtëpia botuse, ai grupi i madh i interesit,
records, e shtin ato, menaxherat që i thojnë në Shqip, e shtin ato për me dalë me një lobim për një kandidat i cili votohet nashta për matrive në Amerikë edhe asaj për shitje të kongës, ose për publicitet, ose për çka do, ka interes me përmenë se aji e din e sopin ose aji është pi e produksionit, e menaxherave, e din një dhe i thë duhet thuje qëto dhe dele thëse dhe bohët. Para minute, ajo është edhe kosovare se lyp këtë gërmin që të me maru, për një herë shkën të ediron ma atje dënë me maru edhe diçka tjetër. Here që të pasush në Kosovës, here që të pasush në Shqipnis. A nuk ka oportunizm kja? Pra nëse ka jo bindje prime politike, she would stick to one side. Pa ajo është, nuk është që thëjke Blerán Stavilici, unë nuk jam ose, unë jam edhe, edhe ajo është edhe. Pra edhe në politik nuk dhez, edhe menoj që në politik duhet me pas qëndrimet gdhendona. Gdhendona mirë, qa menon për një çështje, për dy çështje, për tri çështje. Dua Lipa tek e fundit, arsyetohet se është artiste. Po. Edhe unë e pa dashme u keq kuptu me pyetjen që e bona, se ka shumë artistë që kanë lidh politikës, këngëtare, botës tjetër, ndoshta të artit, nuk ka kur gjë të keqe. Jo, s'ka. Po si politikana, po humb serioziteti kur po kthehen në showbiz, që po bëjnë shumë marketing edhe ndoshta kjo forca edhe serioziteti po matet me klikime, me shpërndarje në rrjetet sociale. Që po i shohim raste të fundit shumë, duke nisë edhe prej Lulzim Bashës, ndoshta, bashkë me Edi Ramën që kanë fillu kohën e fundit rrjeteve sociale me këngë të unikatilit me i bu një farë beteje njëri me tjetrin. Tash, apo humb serioziteti, apo ka ndikim pozitiv diçka të trinjt, ndoshta, se të gjitha ta. Shumë pyetje e mirë edhe po më pëlqen që e bone se nëse analizojna fotografit veç në Google, për shembull një boshtit sovjetik, lindor, komunist, putinist, rus, kur ja u sheh aty në politikanëve ftyrat, i sheh keq që shtë nervoz, generalja, që shtë Lavrovi, mbrojshëm Putini, herë del me tigër, herë cullak, herë të i grakale, të nervoz, serios. Kur i këshyrë ta në Amerikën, Britanikë, këtë keshin, mretnesha kesh. Kesh Bushi, kesh Bajdeni, në Pleqni, që me nëzihyp shkollët aeroplanit. Dhe me honë, kesh edhe Trumpi. Për asë janë që ta politikantë që keshin, që e gjujnë Hiroshima, Nagasaki në bombat atomike, e që si më shojnë lingjës mesme ta bojnë pifti. Po. Pra pëthu që... Qa bojnë ata nervëz? Unë e menoj që ata që dëshirojnë me kallëzu seriozitetin, mas po këtin serios. Që ku e këna nosir me opozitën? A henën këtë opozita seriozisht me rëzdu Albin Kurtin, i ka nuna sërcun. Qfar serioziti? Ose a o hi Albin Kurti, për e me 500.000 cupa mi marë me 50 deputet ose hajde me qnukje me dë për bëj këtash e me fakmirimin që e ka shumë me non që i ka honë hajvan, kejtve, tash me hajvana ti për bëna peta dhe me honë kjo nuk është serios ma serios e humori i diso njerëzve Albin Kurti zbënë humor asë njëherë se so Albalion, a do me thonë që është serios? Albini që ka zëmë për Albini ka zëmë për fabrikës keqapit dhe të teli granulatit për bakri që shmarova. Ai këti rëndë që dirë me zjedhë një detyrë të matematikës për jahuq, edhe kur den në fund kalëzën aty tjetër diqka, edhe në fund 58 numra, i dalin her 63, her 67, po ai do me thonë veç ka rejt, ose veç e ka bo për prakonët që maj mesh për maj mire. Albin Kurti është një student i Universitetit Prishtinës që e ka krye elektroteknike. Qaq është. Do me thonë, kush për elektroteknikës, Kosovës, Prishtinës, ka po diqka. Janë atë një 5-6 veta. O është një farë profesori i gjata që edhe Albini e ka posë profesor. Aja ka një farë patente, halas djeta për nëna, s'për nëna janë patenta. Të njëtën në kanë thonë neve si studenta, ka me kone fort. Albin Kurti është për me punu ke. Albin Kurti me shkollën që e ka kry, është dhe me honë me konë shefi sindikatës në Telekomin e Kosovës. Me full Albin Kurti për drejtat punëtorëve. Albin Kurti kur për orës 8 dhe në orën 4 s'ka nejtë në drejnë punës, kujna një rrugë se ka jep, as kur se ka marë. Po i din kejtë. Si Dordan Bolliqi, 3 libra e ka jep, 3 lëp i ka leon, me që atë 3 libra atë full për energetik, atë full për krejt. Dhe më honë, kjo është sa serioze kjo, po mirë, ma serioze e mënët me hajgare që për ta thëmë qëtëm. E ju dhenë dikujna i kishët, se është ma letë me thonë me humor, se ma letë e akseptoj njështë. Që për ta marrë shembull, pse po përzihen krejt debatet politike
që e përben e pare me shubis. Po. Se si këshirë kërkësh, të dësh me kun interesant. Trumpi ka fitu zgjedhjet që kun interesant. Jo që Trumpi është më i miri kandidatët. Nashta Pra duhet edhe interaktiviteti. Ka pas nashta aftësi më të madhe për diplomaci. Nashta Trumpi është shumë më i fortë për ekonomi. Shembull për madh. Duhet me u përdor edhe kjo si strategji e shitjes në media. Gjithsesi, që e ki rastin në Shqipëri, e ki rastin domethënë të sot luftën më të rëndë në Evropë, ta udhëhesh një komedian. Qysh ja kanë lënë këtë Evropa e fortë e serioze, një komedianit luftën me rës. A ka vend për politikanë? Komedian. Domethënë si vetë i stupcav të na me luftu Serbi. Me Gjelar Sveshën me këtë Elbert Krasniqin e ke po, si ishte ke komandantin nga Egjipti që e kena në Kosovë, se shumë i fortaj, domethënë pitrem veri njerëzit edhe të këshyrim tash apemona bini Allah. Në krejt këtë mes, a ka vend për politikanë që janë të heshtur ose të qetë dhe racional? Ndoshta që ofrojnë zgjidhje, po nuk dinë me bo edhe shumë bujë ose zhurmë në këtë farë mesi që po e përshkruajmë që krejt bota tash i ka syt ka këta njerëz që dinë me bo shitje në media një farë forme. Po, që ka vend, unë menoj që Edi Rama një për shembujve më të mirë në politikën shqiptare, jo kosovare, i cili Edi Rama mas pari gjuhë din ma shumë se secili që del për një fakultetit Prishtinës qëtu. Ka përkthy, si përkthys gjehet si një përkthys brilliant. Ata njerëz natyrisht që nuk dalin për çdo ditë. Ka hajnia i sa dush e behane kështu me dasht me shoh, po flasim pozitiv, mase jena qasi përmbajtjer si lloji. Fol francesht, fol anglisht, fol italisht, fol shqip, duket e greqisht me rvesh ka pak ka shumë se di, po e ka. Domethënë unë kur kom qenë korrespondent në Beograd, kur e kom pa Edi Ramën që francezët i folë ke francesht, anglezët anglisht, italianët italisht, neve shqip. Është një farë, e ka zënë një farë niveli. Merr vesh në art, në pikturë, ka përkthy zyrtarisht vepra qëllat vynë nivel intelektual, mi përkthy në gjuhën, ose mi shqiptarizu në gjuhën tu. Këto i ka bërë Edi Rama. Ma përpara i ka bërë Fanoli. Fanoli u kon briljant, po kon politikan i keq. 6 muaj ditë ka nejtë Fanoli në qeveri. Po Edi Rama nuk është i heshtur Edi Rama përpos asaj, është edhe ma mangëp, edhe ma dallavergji, edhe ma i meqëm, edhe ma shumë gjuhë, po ka edhe sens humori. Po. E tash nuk politikani duhet me pas një bazë të vetën, me dije të vetën, një kredibilitet të vetën. E tash karizma natyrisht që është shumë e rëndësishme, po edhe sensi humorit mi këta janë rishë. Jo si Shpend Ahmeti, veç me kënu this is my way, edhe me veç 2 vjetë e fundit për ne kry ne punë. Ose përparim Rama me dalë aty, me na majtë asi, ai 3 vjetë u bërë me përparim Ramën, hala thot që ta shë kina qëllu projekti që në këmë armi, thonë mëre ti 3 vjetë ti që ta shë dosh për post kryme, që është mas 3 vjetë po thuja kina gjithë i laqën. Ti dosh me a gjithë i laqën politikë si të hesh. Njëjtë si kur Albini po thotë s'po më dali. 51%, pidu 71%, 500.000 që me kry punë. Po ti i po dhe mëre, si 50, si 70, njëjtë është politikë. Ti qëfar dush vendimi merë? S'mujte. Dhe me honë, ky po thët, ami mu 100%, të kryu një punë që është duhet. Dhe me honë, kjo është, i shmendëni. Po unë menoj që për në nëshmën edhe njërin e meshëm Kosovës, i cili këshyr, bardh, edhe qa mur vesh. Po ti kish pos hashimi e Edi Rama, 50%, që të ishim bo? Edi Rama i ka, Vučić i ka, që po bën kjo? S'pëm blen kjo, s'pëm blen naj, s'pëm blen naj. Dhe me thonë në menoj që kjo pjesa që pëm veti është e rëndësishme, për nuk është esenciale. Që për shembull Bedri Hamza e ka pas stilin zjet fundit që kon tip familjar, reprezentativ, vend se me dal me djemë si këtë politikan kosovar e ka qitë edhe qikën për para që për shembull mu ka duke guximshme. Po që, ka dal mirë zgjedhje për opozitës. Po Bedri Hamza ka folë paka shumë, ma shumë si ministri i financave, se so si kryeministër. O dasht pak me dal edhe në pjesë, o dasht pak edhe me lëshu një copë të humorit e kësaj mu duk ma enë qysh me bën Edi Rama me këtë Lulzim Bashën. E bëne që aje ka pëzullu. Ose Lomiri është shumë miri, mos i Lomiri si shefi këtë partive.
Unë e nima për Lumirin që edhe në deti kur po shkuj këtë teshat ka të heqë. Shumë serios, bro. Shumë serios, dhe unë shlero pak se ti 83-shi. Dhe me thonë 83-shi. Edhe pra, ti e Për herë të parë, dhe me thonë para menu, unë jem maj i vjetër se 2 liderat e opozitës. Membri e ka, dhe me thonë atë pjesën e vetë. Sene, po a i lëshëm për ma konstruktiv. Kjo kësit po thotë, ja, unë, ja, kjo, ja. E unë menoj që mirë, po pe Lumiri marrë ka vetën shumë seriozisht. Nuk e mirë me marrë vetën shumë seriozisht, se të nej del qasharak për i me. Me pas sens humore që po thuti, nuk dihet ndoshta shumë për parësi, ama vetë sens humore nuk mjafton. Nuk mjafton. Ti vetë personalisht komentohesh mjaft shumë edhe je në qendër të vëmendjes fakt për këto deklaratat e tua shpesh qesharake që i ki dhe ndoshta një farë dhëndije. Po thumbuse, satirike, qashtu. Po. A e bën me qëllim këtë stil për me qenë në qendër të vëmendjes apo është e natyrshme? Po, parabola krahasimi. Është shumë i rëndësishëm për me bo një sen me kuptu. Për shembull, që kjo gotë me qitë gotë, që kjo është e mosh, që kjo është e shpras, nuk dona me bo që të krahasim. Nëse që sa ja jep ti edhe një dozë. Të thëmë që e kësha pi dhe pak ujnë me që të me mamush. Po. Po du me thonë, nëse ja bën që sa ti një dozë, do me thonë të kjo është e mosh, ka si është e pa prek të sene, kjo është e hargjume, konzumume, e pime, mbi që ato të kur jashtë një dozumore, ajo e men ato drejten. Ose punë, politika e ka një të mirë, shihet, o punë publike. Nuk bënë është të mi thonë një njerët që ta ka bo, ose 2 partive që e kanë marru këtë Kosovën. Pej që a shetë të sëtë dhe LDK dhe PDK që e kanë marru këtë Kosovën, ka kontribuar dhe OKja, të ne kanë orë të, mos flasë për letra, shpada parësi, sene, natyrisht që vetë se e kanë bo me NATO-n, e kanë bo me Amerikën, e kanë bo me BE-n, me Venet, me Britaninë e Madhe, kështu. Po nuk më nështë i tash me dalë me hanë këtu su bo 20 vjetë kurqë. Se është, po marrë për meje mas pare. Hajtë ndrëm mu, le të ndrëm vetë vendosja. Le ta gjona e një gazetar 25 vjetë që i ka përvoj, që shi ka mëne para luftës, gjatë luftës, e deri sëtë. Dhe në thonë, unë nuk jem, unë nuk më nëtë me më zavensu asë, fejës le asaj tjetëri, asë ki tjetëri, se unë se kom zanok me livdu vetën. Po që po thëmë, mu ma bjena të një njëri që më kom pëzojna halon e ngon një bursë që atje, një punë se ka kry, student i të gjitha qështjeve, vjen unë gjitha të në debat të shanë, të bënë orë, a ka shumë eksperta që saj fushë e kone fundit Valion, se i shojmë debate politike, po veç debateve politike edhe në debate të tjera në fakt, që nështë nuk janë shumë politike, po edhe shoh bezet tema tjera, që dalin gazetarë të fushave ndryshme edhe bëhen ekspert që njohin çdo njeri. Ka, faje nuk është, ade që a faje. Faje parë që ka shumë televizione për venin që jem. Une vetëvendosja ka lëshu këtu një mashtrim të madhë, që thot njerëz tri. Kosova njëherë mënet me prodhu njerëz tri, njëherë 20 vjetë. Se o veni vogël. Nasëm po gjojna njerëz tri me instalu rrim uj sjellës. Baterijat e ujit një poqë s'ka kusht të ndërën. E jo një politik me të ndërru. Kamarjera s'pë gjojnë. Po ashtë... Pizza mena s'kem. Furragjit e kanë lonë punën se duhet mu qërë heret. Ashtë po politika një zanat, edhe kjo çështja analistit. Edhe çështja analistit dhe qashtu. O refleksioni këtë që ti tregu. Do me thonë, i kena qelë dhe televizora, për çka na s'kena pare mas pare mi maj, si ekonomi kosovare. E dyta, 10 televizora garojnë simultanisht, nikosisht, pra, prime time, kohën kryesore, pej 8 dhe në orën, me debatën me sene me nësi, ku mi gjithë të ata kosovarë, kredibil, kur ti s'u po gjonë, po unë e ti vetë që tash me bu mi këshyrë gjysën e parlamentit se në gjonë. Qëre unë jem pasha jetën, jem njeri informuar shumë. Unë i në gjënë të bekaj, në gjë, veç gjysën i në gjënë vetë vendosi. Nakë i në gjë kejtë, se janë 3. Nisma, njësë në gjë, për shemë nismë. Në PDK muna mos me njoft 1-2. Në LDK muna 1-2. Me kush e ri që ju hi, po vetë vendosën se në që gjysën. Do me hom qysh dolin ata gjenë aty, kush i vëtën ata, ka rinë ata. As ma holla si ka njoft të bo deputet. A di që do me thonë ti mu bo deputet, që ti sët një anis te ose one ose dikush tjetër. Është, unë e menej që këtu ka shumë falsitete edhe artificialitet. Nuk janë transparent. Edhe jenë falsë që ka me e keqë.
është fakt. Ndoshta kjo është më shumë edhe njerëz aty. Detyrë e mediave, ka shumë media. Njerëzve debate se këtu po na shohin kej, neve media. Po thonë një analistat ju kështu, jo, le të fulen me emra. Se ka analistat që ta ndrojnë për 5 erë ekipin dhe ta ndrojnë anën. E të na ikin shkojnë në Shqipni, kur nxehet të, e kthehen, e asi. E na që rrina për i me këtu, edhe hojna dajak, edhe krejt, edhe në fund thonë qyre këta jo, ha i garegji, jo kështu, sështë pas qashtu. Po kjo është tendenca e qëtyne grupeve interesit një diskreditu. A kena fuqi për gjithë këto debate që vete ju s'kemi. A janë të pru edhe janë, dhe me thonë, ka debate që pa diagnozë psikologjike së lidhë me himrena, aty ja ka njëse gjinin e smut me që interesant. Aja është ndalume edhe me etik, tash mos foli me hemna se si e mune... Ka debate tila që nuk ka njerës fare një urinë, është tamë. Na jam e reki sigurisht mendje, po s'don me bu po tamam puna me folë se në thash është i smut, tamam puna me folë, për një 2-3 menoj që s'jena s'tamam. Okej, po çfarë mendimi ki për moderatorë që i lejojnë ose i thrasin këta analist në debate politike? Sepse duhet mi jap hapësira, ndoshta unë për veti mundohen atë paktën mi klasifiku disa mesafirë që i ftoj. Tash ku është faja? Edhe ata monohen, po të nej hupin, edhe këshyri me pru dikën që bën skandal, se del jashta normalës që për me tërhjek vëmendin, edhe me marrë vëmendin. Që kjo lufta për klika me çdo kosht, është të dëmtu. Ta ke po, si të mesin pa klika, ose pa riq, këqyrin e gjojnë për shembull e thirrin një hoqë që të folë për shurë devës. Për shurë devës që shë i lasë me pi. Kuti. Hajde se ka hoqëja për 500 tema me folë. Ku e gjete për shurën e devës? Sa herë jeti vetë më intereson me diti para gjikum, ndoshta, ose i ke kuptum prej këtyre fjalëve dhe humorit që e ke transmetuar? Unë e fort, sa më shajnë mu, se unë e u prishi që të farë imazhin edhe rranën që e kanë. Se shura devës, edhe shurra lopës e qitë për para në varë, si dezinfektus, kush e din që do në gjyëtijës të plesht e vjetër, ose ku të ka dhinë veshë, ja kanë qitë në vesh në përkatunit Kosovës. Pa ajo konë medicinë primitive, nuk mënët se dojë me të anëzomë të televizore në e punë, se ka i loqë për atë punë. Cili është i loqë si pas të jenë? Para kur të ka rrugë zemra, ti kanë shku gishtat e tyre dhe dash me tra gjaku që shtu, me ta shku gjakun që presjoni mos me shku në tru janë zemër, po me dalë. Tash ki hova për atë punë, ki mjek, tash sën mojna, na ligjerata mu këthim vitin 600 me hëndë që pa një dur të pin një shurë deve se jo shnosh. Ajo po t'allak është. E ato ta thët hoxha, e kërkush se shonë hoxhen, po më shojnë mu, pëse për thëmë hoxhës, as pote tjetër tim po shurës deves me dreshit tonë. Se po e pas shërën që ato? Po pra se po t'allak është. Letë folaj, qështë një notë, qa botë, qa është e mira, këtë rrigullë. Po li shurën e deves me thonë se ajo është, ajo teknologi primitive. Problemi tjetër është kur krejt këta, dhe me thonë, dojnë me mështet një rranë për shkak komplekseve tyne të kalume ose diçka tjetër. Po dalim në fund të fundit që... E vërteta, është sani ma i ronë që i thutë shëshnis, edhe aj që e thëtë vërtetën, aj kur s'gu më doshtë. Njështë të thash, ma përpara i besojnë e fake news që kanë qef me një, se sa një të vërtetit që i dhenë. Mja u kalzu njerëzve formimin e tokës, ose mja u kalzu njerëzve ka e kena na ketë komplet pre ardjen, edhe do se kuptojnë, se ka nivelin. Po se gari se ka nivelin, po se qa shaftësi kanë, po s'është në nëzi e me koni drejti nërshëm me kry punë të tua. Po nëse e kuptojnë njerëz këtë vërtetën se që shkën deri të qaja vërteta objektive ose qaja, shumica dëshpërohen, sa i s'dër me pranu. Ki njerin diaspor që thët, njerë se m'las loba mu, se onë jem koni furt, i rranë thmineve taj. Tënë i thët, komandonta se m'kanë do. Tash mas komandon do kanë me shohë dhe albinim, kur të hargjitët, se aj nuk do me pranu që i ka shku këtë jeta para këtë ty në fakteve, në gjareve historike, aj të këqyrë televizor. Aj tash i botë thmija, i thët botë qa ke botë, aj thët kur gjë, po aj rranë thët që mu se m'kanë lonë. Serbia të ne komandonta, të ne UÇK-ja, të ne këtë, të ne aj, sa aj diqysh dhëtë me rajt kanë një thmi që shkanë shku në Gjermani. Sa aj kur qojt i thët ka dole bre bopse, diqka, adin që ka honaj ku po të dhemë, tha gjithë kënë, ku qëtu, tha mëse ke thugishte.
se ka po prek për dham, ose ki gishtet. Edhe ai po makia është problemi dikun tjetër ndoshta. Për krejt këtyre klikimeve që po flasim edhe zhurmës mediatike, skandaleve, tjera që bojnë lajme më shumë. A është e vërtet që po rezultojmë tash tek edhe përmendet që ka shumë analista që nuk e njohin fare ndoshta atë fushë, nuk janë as afër ekspertit, po pretendojnë të dalin me mendime ose konstatime të ndryshme. A mendon që po krijohet pikërisht një teatr politik, nuk ka më debatet mirëfillta, apo po ka më shumë një teatr, një farë show që pastaj edhe shikues ndoshta lodhen prej këtyre mediave dhe nuk i marrin shumë seriozisht? Mediat njerëz t'i këshyrin për me ble mendim ma shumë se sa për mu informu. Për shembull, shumicën e njerëzve kur i bojmë anketimet, hulumtimet e opinionit, thonë, ku e ke ni filan lajmin? Ai thotë e kom ni në radio, e kom ni në radi. Ai nuk e din atë cila radio. Kur e pyet 50% popullatës thotë e kom pa në Facebook. Ai nuk e din cili medium ja ka lëshu në Facebook. Aja ka lëshu në faqe false diasporës, aja ka lëshu udhba me në faqe shqip dykun që e ka marrun në Maqedoni, ose në Zvicër, ose Kumedit, dykun. Aja kanë pej grupeve fetare, ekstremiste, e kështu me radhë, apo për një mediumi që është i regjistru me letra, me emën, me mbiemën, që s'më shefët kërkush për mas si hije, po që është për i me. Edhe unë e mendoj që, dhe me thonë, shumica e ketë këtyre që pyetjen tonë mu të përgjigj ma mirë, a është një teatr që ka transparencë apo teatr? Perandorin e parë ma të madhe në botë, perandorin e Romës, se unë jam ministerian e kështë, lidhet me këto që po pyetje me citu. Octavian Augusti e krijon që të perandorin romake e cila zgjatë edhe 500 vjet në formën që shaja ka kriju. Është pasar si Gaj Julius Cezari. Edhe gru e ka pas një fardlivjen që u konë shumë gru e zoja në atë kohë edhe mbështetëse, edhe një faktor, një gru shumë i rëndësishme në aspektin politik të Romës në atë kohë. Perandorisë botnore, si kur sëtë me thonë shpija e barë, qasin influencë ka pas. Pak para se me deku Octavian Augusti, i thëtë grusët, pas Shakespeare-it të marrim se Shakespeare e dramatizon për kjo ngjarje e bazuar në fakte të vërteta, se ai grusi thotë a luajta rolin e qysh. Edhe jap shpirt të desë këta janë askusti. Atëherë Shakespeare e dramatizon që politika botnore është një teatr i madh, pra nuk është sikur teatri që po është një teatr i madh, edhe secili ka rolin e vet aty. Edhe Octavian deri më i madh në histori ose një prej njerëzve më të mëdhenj në historinë e njerëzimit. Thotë a luajta rolin e qysh. Natyrisht që duhesh me luajtë rolin tënd. Washingtoni, George Washingtoni, e shliron Amerikën general. 2 mandate i monka, 4 vjet, ai ka mujt me met përjetësisht. Si Ibrahim Rugova, 5-6, si Fadil Enver Hoxha, si Hashimi Tri, si Albini që po hin për trete. Po George Washingtoni ka mojt 2, e ka honë qikaqën e otri demokracisë tash esë një, unë e temë në kryo. E po ta me shpon, me shliru, me konstituiu shtetin, e unë të rikë. E ka përfundu si cikë. Është teatr sepse roli publik nuk është roli jetë personal. Nëse ti e të shpia edhe ta shonë dikush gruën, ti ose vllon, ti natyrisht që mënesh me reagu personalisht. Dash me kanon, dash me dhun, dash me, qa me thonë, legj, e me kultur, e me mirësjellje, me arrit ato, me avokat, është çështja jotja që është ti e zgjedh. Po nëse je në shtet, nëse je në rol publik, ti s'ki qale pa e lujtë rolin të. Pra, nëse vllat Hashim Thaqit ja jep polici shpull, ai nuk mund të është komplet shtetin me ja qu ati policit e... Pa ai polici shkon për një shpull, sikur me jep një njëri thjesht, po edhe ai vllau duhet mos i qashtu. E kena pos rastin Serbi me fuqishin që ja rrihin vllau në shteti, ja bëjnë dhëm gjendarmeria. E kemi rastin ku dënohen fëmija e politikanëve kështu me radhë, pra nuk mund është ti tash me marrë me shti shtetin gjep. E populistat edhe mashtrues politik
edhe sidomos ata që kanë prirje autokratike e kanë një tendencë me marrë me shti shtetin gjep. E në fakt aja me dalë për rolit tyne. E kena edhe një presidenti që është, aja nuk reagon njëjtë, kur sulmuhu na one edhe sulmuhet një gazetar vjetër. Se unë jam i opozitës, kështë kjo, e për një gazetar, ose për Buzhalin që s'ka reagu, ose për mu, ose për të raste tjera. E tash kur i mshën me Liz Guxha, me Albin, me këtë që i mshojnë për shemë asojna. Tash kush e mbron ato? A do të na me lujtë rolin se presidentja? Me thonë, jo, ka dole se këtu ka drejt presidentja. E qysh presidentja se lunë qatë rol? Kur vetëm në rol me lujtë e ka me mbrojt kushtetusën e me kom përfacu si gjithve. Jo presidente, veç që vetë vendosis, po e gjithve. Tash o prish me ta, tash ku ka me shkuën? Kush i beson mo? E ka do partinë e vetë për gjys, ja ka e Albin Kurtit, me neve, së ka zufer. Qaj ka kushtu? Një shkrim në Facebook, 2 reshta me thonë e dënoj vaktin. Qas. Pra i nati, personali është përmbi detyrën. E kjo është që e ka thonë edhe Oktave janë Augusti, a o teatr, po teatr është. Kush se ka kuptu, le ta kuptën ma mirë, ma herët, po e ki rolin aty. Hoxha, prifti, su m'bon alti. Orë, bon polici. Po. Nuk bënë tash hoxha mu bo edhe mangëp, edhe presvetar. Duke qenë S'mënë të polici tash me të majtë ty nasihat si hoxh, me të nërë në kerë me thomë se si e një nushëm, se ka si raste. Rolet të ndryshme. Ose mu përzi në çështje gjinore, polici. Apo kuptem? Që se cili pozicionohet në ato rolet e konvenushme ndoshta mbranda këtij rolet teatri. publike si në teatr, skenar. Demokracia në esencë o procedurë. Ti duhesh me kry detyrën tonë sa më mirë. Na gazetarët e kena kry detyrën tonë. Pse s'pe kryn politika? Pse s'pe kryn prokuroria deri në fund? Pse s'pe kryn gjyqësia? Por këtë ta kryn punën e vet, edhe e kupton që është një fal teatri, secili ka rolin e vet. Rolin e vet. A mendon që në mesin e këtyre roleve që po i komentojmë edhe si për gazetarët edhe për politikanët, ndoshta mungojnë këto figurat klasike siç kanë qenë Kadri Veseli, i cili tash është në Hagë, dhe Isa Mustafa që tash është në heshtje. Figura klasike që dinin me folë ndoshta pa u shkru shumë nëpër media e në rrjetet sociale. A mendon se i mungojnë këto figura klasike, apo tash gjithçka duhet modernizuar edhe me vazhdu në këtë lloj teatri që nuk e di ndoshta ndonjëherë Mungojnë, po duhet qysh me thonë. Hajde që për ta marrë një shembull me Rom se prekën këtu, po është shumë i shkurt. Mark Antoni është generali më i madh i Cezarit, po ashtu edhe Shtio Oktaviani që ka thonë e luva rolin e qysh, Shokin Gushti, si me thoni i dajës tina, që u konë si babi tina, shefi i familjes politike, patriark. Edhe në fund luftë civile bjen me hub betejën kundraj mikut tina, sikur që tash më rrok, sikur në Turqi që ju rrok Gyleni me Erdoganin. Pra janë konë qashtë afër që me një moment, me një luftë civile, rrokën, fitën Oktavian Augusti, që e pënë qatë rumën, madhështore që ne e mojna me. E Mark Antoni kër e hub betejën në Egjiptësht, edhe jetë veç me një anije, thëjme, edhe thët të njëtën jënë frigu, thët që humbja. Thët ka me konë shumë e madhe për mu. Edhe të njëtën jam mobilizue, kom luftue, i kom fitu të nga betejat e politike, betejat ushtarake, krejt, që mësë me anë me një ditë ku une fundos në edhe i hupi kejt. Po thët, peqkafit të të këknaftutën, thët se dili, po nëzika, një ajri, thët, e thëshë njëjtë. Uje pas ka shien e njëjtë. Kujna dhe që pas na tutën e ka të shumë të njëtën, të konë më të më shumë, e me do jetën më knaqë. Pero shumica e njerëzve që kanë ego, që kanë frikë, të shtume, që kanë angth, që kanë vetjaki të pafundme, ose on, ju doke që ju hopën ata, hubi bota, nuk është humbja e botës. Natyrisht që kena nevoj për njerëqin vete. Kena nevoj për një ashim tha që tash. Kena nevoj Bovakia dhe për një Ibrahim Rugov,
i cili ka kry punë të veta, Hashimi ka kry punë të veta, ai një punë e ka që tash me nxjerrë që kënë që atë pa një lullës, bashkë me ata që është atje. Besoj që ka shtatori edhe ato, dhe me thonë, kanë me kry. Po është edhe detyra dhe këtyre tjerëve që po vinë me kry. është detyra dhe këtë këtyre njerëzve që nashta s'jon hi hala për me hi edhe me kry. E jo me thonë kush e ai. Po kush e kon Hashimin në 97-ën? Hashim thotë që në 97-ën ka qenë me një popularitet minimal. Nivel Kosovës e botës shqiptare. Se s'ka guxuar me përmendze, ati vënë në 98-ën i dalin këto akuzat e para për Serbisë qesët në të fotografi. Kush u kone Dinama para 25 vjetë. Një djallë premtus që ka dasht me jetu në Francë. Kush ka qenë Ibrahim Rugova 80 lita. Një njerë që ka këshyrë me bo një punë, një banes, një nonë që ka pos një bob që i ka dek me rahatu, një gru me 2 fëmijë, 3 fëmijë, do me thonë 2 djemë e një vajzë, me bon lakrishte e kështu më ashtu. Po i ka orë momentumi historik, e ka kop edhe Ibrahim Rugova, u tutë Recep Qosja si shkërt, edhe i ka vezë dhe o dati. Jere dhe se të thëjnë është një marë. Momentumi e bën politikën. Ata na vynë që është na vynë. Na vynë edhe Abdullah Hoti që i ka marrëshje me Trumpin, e dhe të kreja se merë me veti, po e merë Alush Goshë për shamë. Na vynë ashta dikush i vetë vendosës, na vynë e familja Ashari. Po pse këta, s'pë ju vynë një cupë që tu. Onë me ne që i no, po që aja se kanë hupë një. Edhe sikur ajo dhepna, sikur Mark Antoni që ju tu, ka onë dhepna që kena na fjallë popullore që dhëtë, mu kallë bishti, u kallë katuni. Sikur që kejtu kallë, a ju su kallë, bishti ju ka kallë, po ju ka dokë. Edhe këtyne ju ka kallë bishti dikun, e për ju duke që ju kallë katuni. Jo, Kosova bëm pa mu pa ty. Bëm pa Rugovën, se s'është Rugova, e kena shpot pavarësin në dhimet që jo dek, e se ka prit, se ka përnu gatë për atë punë. Kosova merë njohja edhe pa Hashimin se është në Hagë, e më dhimet që është në Hagë është pësej që këthejet sa ma shpejt, e natyrisht që i vyj politikës, po nuk mënëm tash na musilë që pa këta njerëz, pa Albinin, pa këto, pa ato, s'po bëj ka Kosova. Qysh është e mësh me Begjet Pacolli, me Vjosa Osmanin, me të pru njohje, Gërvolla me Albinin 4 vjetë, ka që të fortë, e kanë, mësë me mujtë për ta pru. Këja pyetja. Ta me thonë, menzi, thanë faleminderit, menzi, thanë faleminderit për dy njohje, jo për një. Edhe aja ke mënyrë e mirë e tyne edhe prezidentës, që unë jam anti-sojnë, po që do më anti në kuptimin që se ka mojë qëndrimin e vetë politik. Edhe... Po kjo ka qenë diçka mirë që... E ka rrajt votuese. Po rregull e mirë... Prej këtyne gjitha figura politike që i përmendën që po thu që normalisht për pjesë të historisë, kompletimit figurës politikan, gjithë na vynë, a mendon që është dikush që nuk po thom i vynë, po ndoshta nuk është që ka kontribu diçka që ka edhe është shumë i zëshëm edhe shumë... Për politikës shqiptare a kosovare. Po, të dyjat mendoj. Kish bo një krasem, ndoshta veç me përmend për me relaksu situatën. Po, sikur pend. Kur ti shë në dyqan, ose perimet, këtë e kanë atë best boy në vetë, kohën kur janë matë mirët për mu ble, best buy, koha ma e mirë, periuda e shqitshme ose e blejtshme, freskin kur e ko matë mira. Tash në qëtë ko, Ole menaj, për shembull për politikës, një njeri që e kom respektu shumë, e mëdhimet se që janë lisë zezë të Amerikanët, ajo Sali Berisha, mene që i ka kalu afati, i ka kalu best boy. Të me një njeri që ka shti Shqipni në ato, një njeri që i ka thy malet ma ka bo autostradën, ka lidhë mu, se unë jëmë kon student, që akom hjek me shku në Shqipni, unë 14 orë kom bo për i Prishtine. Sot shkoj për 3 orë gjysë. Qaj njeri sot, është lizes të Amerikanëve, nuk po do me jetë se hero të shpia, po do me jetë se një i marë një plak matof i cili i ka kalu koha. Në Kosovë kemi plataze. Unë e menaj që një pjesë, u që këja i vynë Kosovës që po thu të e vynë, qërë se vynë. Fëmijët i kanë FSK, ka 3 që halas kanë kontribuë se asi. Po nuk mënë të që këja për shembull me fitu
7 por zgjedhje, i ka fitu që këja 4 por zgjedhje. Rrugovizmi, shumë i mirë, po së më në rrugovizmi tash 7 por zgjedhje me të fitu. I ka fitu 4 por, 5 por zgjedhje, so i ka fitu. Tash del kë që kur njët vetë se dena i cilët ka të në Ibrahim Rugova, e asë që do me thonë aja rrugovizm, që do me thonë rrugovizmi, do me thonë pro NATO, pro Amerikë, pro orientimi kosovar, ka veri forcat veri edhe integrimit veri atlantik. Që kjo është rrugovizmi në esencë. E qysh mund ju me konë me taksa 100% me konë rrugovizm? Qysh mund ju me konë në sankcionit NATO-s me konë rrugovizm? Pra është bullshit është e. Nuk është e vërtetë. Rrugovizmi, ma rrugovizm të kona shim thoqi, ma rrugovizm të Edi Roma që e shojnë dë rrugovizta, se Edi Roma se ti ka punë me NATO, punë me shpit barë. Një amër diçka të Nuk i ka Albin Kurti, qëfar rrugovizdi gërvalla që jasë anglisht dhe. Qysh? Kush e ka thirë gërvallën, qa ka lidhe me rrugovën? Ma rrugovizd është Edi Roma që ja ka një noti i Partisë Socialiste para mendu, që ka komunikim me Amerikanë në janë 3 muj, me videokonferenca komunikim të fill, kështu, e një herë komunikim dytor politike kështu me radhë, se sot dikush që thët rrugova, ose u që këja, u konzumuaja. E ka pas A ka nevoj, po kena nevoj për një forcim si Hashimi dikush, i cili e kish pru një farë discipline edhe e kish rritë pozitën në nivel pak ma serios se populata o mësu me qasi. Po. E nuk i marrin seriosisht edhe këta. Kena nevoj për Qëto figurat klasike edhe për figura, po jo domosdoshmërisht tash vetëm me qatu tapija, ose vetëm me qatu kontributi mi majtë si tapit për hershme, si në islam që thët në herë jënë bu sunet edhe u kryu mo. E letë më bu sunet në herë, fori është me majtë fejnë për shdo dit, me koni të vëzshëm, e i nërshëm, e jo mja shkatru jetën dikujna të e majtë ti, ose politikët, ose fejnë si qëtë. Pikrisht, unë po uroj që këto gjitha emnat e figura politike që i përmendëm sot të mos ketë keq kuptime, edhe i liri sa më të shpejt për... Që thënë kusht prejke le ta pini gotu i fëtë. Po, mos të marrin shumë seriozisht, është emision i showbizit fakt, që veç pak i diskutume dhe inshallah nuk e kemi bu shumë politik. Po me shumë kënaqësi kisha zgjeru hala ma shumë këtë intervistë, po tash jena në minutat e fundit të emisionit. Edhe shpresoj që takohem ndonjëherë mi komentu kështu, po pikërisht kështu të showbizit pak. Se unë ta bona interesant, ta bona kështu, u mundova me bo ma interesant sene që si thujmë atje, e mi thonë të ti, edhe me jep pak me allegri, me relaksim, një pjesë të politikës, cilët edhe shikus të showbizit mund e kuptojnë, e mund të shohen në seancë, se cilët ta kryjnë punën e vetë. Unë e vlerësoj shumë që sot gjete kohë dhe mos i përmendëm këto figurat e Shqipënisë pak, në fund, për me relaksu krejt komplet këtë çështje, ai bifin me Edi Ramën edhe me Lulzim Bashën, cilit i jep ma shumë, cilit pëlqen ma shumë kur po repovat edhe pikëndon këngë të Unikatilit? Po, unë mendoj që po aty gjetja është e Lul Bashës, që s'bën mja hub, unë mendoj që Edi Rama është i beqëm që e ka intelekt, që ja ka kap, e përdor tash komunikimin, disin çdo që i thuni ju me Lul Bashën për me hek Sali Berishën si personin kryesor që është aty. Të dy i kam foret e mira një vet, nuk rrshasin diçka personale që është dinte na këtë me fjalën e dytë ja të shojnë me non ja përmendin si Mirajm Zeka ndaj jashtë ose në diçka. Mendoj që e mojnë një farë tempo, e cila ka dhe për qëllim të afirmohen të një pjesë e re, e cila së në nganë më lera ma bojnë të fullë që kënë filma Barazitë Shqipënisë. Ju vymë dikur që fullë qështë. Po. Edhe shkolla duhet me fullë qështë. Edhe shkolla duhet më ndryshu se limo politika. Me u normalizu me gjuhën e Unikatilit, është pak tekstet i ka shumë të mira, po është pak nëzitse, pak si... Po, qëre, ata për thumbim e zgjidhen ato, ose një këngëtar tjetër që i përshtatet ose teksti, ose lirika, ose do më thonë përmbajtja e kongës, për me godit ose me thumë busë diqka.
edhe në rregull është, po ajo po ashtu rrugë edhe prek tani grupe tjera, për shembull foncat e unikatitit e përcjellën, krijojnë interes, qofshin në Shqipëni, qofshin dikun, edhe tani në bazë të asaj edhe votojnë ashtu. Se thotë me një idol temin, me një idol temin, jaftofi luli këtina, ose ky lulit, ose kështu me radhë, po kanë qesin për loje, që ato që se bën këto. E ai që se bën këto, ky shkon koha edhe koncepti viteve 90-ta. Pra në fund të fundit gjithçka po sillet rreth klikimeve edhe kësaj. Edhe teatri, që e përmendet, po teatri është refleksion i jetës për me. Të përditshme. Po nuk është politika teatrit, po është vajzë Anasilltas. Mirë, Valion, falenderoj shumë edhe shpresoj që të shihemi edhe në epizodat të tjera të distriktit. Kur dush, falenderoj shumë për ju. Miq të dashur, ne këtu po e përmbyllim edhe këtë epizod të dytë në distrikt e së bashku do të shihemi javën e ardhshme. Deri atëherë mos harroni të bëni subscribe kanalin tonë YouTube edhe në të gjitha platformat e rrjeteve sociale. Mirëmbëjtje.